Mirë mbrëma shikues të dashur, mirë se vini në Aspo, as jo! Në episodin e sotëm i kam 4 mysafir, 4 fëmijë nga shkolla Faj Konica në Prishtinë, që s'po mundën më ndalë të kesh, veç po keshin. A mundën i menajt një minut po kesh? Hajde. Hajde tash ju dyat, ekipi po, a mundët menajt një minut po kesh? Ilma, mos kesh. Ilma, tu kesh. Ilma, tu kesh. Pas këtë, kena mështu një rubrik të një naspo asio ma vonë, kemi me bo ashtu që me mush gojen me ujë dhe me këshyra po kesh në e kësh. O, jo, ku me lakë një televizori. Një televizori, mundesh me lakë, bash. Me shë shumë fana. Këtu e kemi Rineja, mirë mrama, Rineja. Mirë mrama. Qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. A mujte? Mujta. Ka dole? Ka dole. Qysh për të qënë shkolla? Mirë. Apo këzohë që ka me mu kry? Jo. Jo, ki qefën me shku shkolla. Ue, psa e ki shkollën e mira? Po. Qysh është e bukur kështu e ly me mira, qka? Po. Qa ka ndodhë një me një ditë në Faj Konicë në shkollë, dikore ka nëzonë rryma? Po. Një nëzonë sa? Ki drejt me thonë po tash? Ka drejt me thonë po? Alonë se ka njës loja. Ka... Ka ndodhë një rast që jenë i kanë zonë rrima dy në zonë, ca. Po, a? Ani a i në ndushëm? Nuk e dikë, nuk i këmë po. Nuk i këmë po, aha. Oke, mirë, do më thonë me rrimë zbën me lujtë, se të në zonë rrima. Po, kanë shku, ani në jashtë, kanë shku është... Kanë prejkë në i telë? Po. Të rrimës që ka që? Qatë e në kanë. Oke, mirë, Rineja, në sotë në glasje? Të katërten. Kush është me ty në kip? Elma. Qëka i ki Elmen? Shoqe. Shoqe të mirat, keqe? Shumë të mirë. Shumë të mirë? Shumë. Oke, a ki edhe në bankë? Jo. Jo, të më thënë se paske qashtë mirë. Nuk më në qëtë mësusja. Qëtë mësusja? A ki një mësusën e fështira? Jo. A, oke. Ti Elma i ki shoqe të mirë Rineja, në veshë Rineja ty? Jo, laj të dy. Të dy, a da? Po. Oke, a për Lani në herë? Po. Jo shpesh. Si të menon, pak ma gjatë dhije që i përlohen. Me që jo shpesh, la. Për shka e një përloh herën e fundit? Për najsen që ja këra marrë një rast tjetërës. Apo e qka, për shamu që a konë rast një fundit? Kimikat kësojnë, a s'ko që a fesh për ja prejk. Apo a? Okej, për më shefi unë kimikin tem, që të në njëherë. A ne kena këtë kimikin e bukur me të vë ne, këto që. Vecë që këna ka metë, në u ka nërgju, këtë në i kam vjetë. Njejtë si Elma Rinejës, që ja vjetë kimikat. Kjo i ko 400, ishte nënët në shtinë qonë. A i ki shumë qef kimikat ta? A i ki me ngjyrat ndryshme? Po. Po, për qatë aja marë. E kam në stenionë, ndo. E kam një me ngjyrat njeri jutë. Jo, këtë ngjyrat i kam. Këtë ngjyrat i ko. Këtë ngjyrat i. Qka vizatën me to? Nuk vizatën, po, edhe shkruj. Edhe shkruj, do të vënë ki qefës ashtu me ngjyra, 21 kimika, weee, mirë shumë, mirë shumë. Elma, sa i kite, sa i a ki vjetër i nesë? Jes, më kalon mja morë. Kalon mja morë, a? Oke, për kimika po, për lojka, në ekipi po. Kjo është pra ekipi po, me Elmen edhe Rinejën, e tash dalim të, jo, shkojmë të Janina. Janin, Janin, mirë më nxesë, jo, për mirë mrama. Qysh je? Mirë. Aje, mirë. Po. Ti e ki qenë edhe njerë në aspas, jo, a? A e ki kalu me sukses, a jo? Po. A e ki fitu? O, ta këshurim, ta që ka po bënë. Janin, edhe ti në klasë 4? Shumë reko këtë rritë për klasë 4. Shumë matë më dhaj po dukë njëse në klasë 4. Njëjtë në shkollë, njëjtë në klasë. Po, po. Qëka të përqenë ty mas shumë ti në shkollë? Më përqenë ma shumë edhe edukat fizike edhe arti. A, okej. A të përqenë ma shumë pushimi, a shkolla? Shkolla. Shkolla të përqena? Okej, mirë edhe të përtoj shumë sëmësën për më dobet. E, Matini, kush është Matini? është një djali shumë. Një është një shëki klasës dhe jam. Shëki klasës. E me Matini në përloni në herë? Jo, a? Matin? Apo ka dhënë të tjetën a jo? Viskish. O t'ja mjeri për me gjerë. Po t'i ka marrë edhe me folë? Ja, s'di me folë. A s'di me folë, a veç me gjerë. Oke, s'po një është diçka folë ma me t'madhe. Paske me kalu, as po as jo me sukses. Nëse vazhdojnë qështu.
nëse s'fol Matini. Edhe Matini është në klasë, këti kemi prej një klasë. Jeni e 4-ta sa? 4-ta 5. 4-ta 5, prej Fajkonicës në Prishtinë. E tash na e fillojmë me rundin e parë. Kush o kush? Erdhëm te kush o kush? Ja fillojmë me ekipin, po, kush po dal? Elma, Rinea? Rinea. Unë. Hajde, Rine. Rinea, ministri kimika. Mirë shëm. Ai la kimika ta të mos po t'i vjedh, Elma? A si ki banë me veti? Si ku banë. A si ki banë me veti? Ai du t'i i kimika me të rinë. Ani, mirë shumë, se kimika t'jon shumë sa një vlefshmë për dikon që i ka qef, si Rinea, Edipi, qikës ta me ajo, tash për du t'me bleni qantë matë madhe, se s'pjanëzen qantën, s'pjanëzen kimika qanta. Zonë du t'i ka dikur, s'pe di, shpe i ka një 50, 60, edhe ma shumë se ti. Ma shumë se ti. Pasion. Kur keni lapsa edhe kimika me ngjyrat ndryshme. E kush o kush, i kemi 10 personazhe apo personalitete, apo aktor, apo çka do tjetër. E Rinea, kam ja tregu Elmës se kom po e shen ekran, e Elma kam i qëllu për 60 sekundat. 10 personazhe i kemi të këshyrim sa po i mbrini ju. Koha prej 60 sekundave, 1 minuti, ja fillon me një herë. Është, kur gjumë kështu, ka rjet? Spider-Man. Spider-Man, i sakt, vështluj, dhuj, më së tëtë. Është i rrymës, kur bërtet i nxen tjeret rrymë, kur është ofër. Kalo. Film vizatimor është i verë, hajtë, okej, mirë. Kalo. Kalo dhe këta? Kë? Kalo. Kalo dhe këta? Kë? E ka ngritë flamurin Shqipni. Ismail Qemali. E sartë, folë pak pa me të madhe, Elma. Ismail Qemali, apo më stashaj. E ka fitu World Cup-in. Kupën e botës e ka fitu në futbol, apo? Po, futbol. Lojtari maj mirë, në botë. Nuk është Ronaldo, po? Mesi, që është, po që po tutësh? Është kukull, shumë e famshme. Kukull, e bardh. E bardh, i ka fjakt e bardha, vishët pink. Barbie. E sakt, që po tutësh? Kallon. Kejt pitin, po s'pi thot. Koha kalloj. I keni 4 qëllume. Qashtu Elma, qka të bjen me në thuje, mësë tët. Ti u mot. Krejti dishe. E shisha pe syve ty që krejti dishe, vesh me që kështu. A me thonë, a jo, si pik pytje e bëjshe. Po mirë, prap keni qëllu ko gja shumë 8 pik i kam bo. Se e patën Spider-Manin, Pikachu-n e kallun, Dipsin e kallun. Nasër Rafunën e kallun. Ismail Qemalin e qëllun, Mesin e qëllun edhe Barbin. 8 pik i kanë, 8 me 0 e në t'ju dhesh. Hajde tash, a, po vendos nuk është medal. Gurë, letë gërë. A, pa të qef, unë në menoj isha që s'keni qef medal, e për këshu një kush mas medal. Kordela dhe mjë shorë, unë në kom me thonë që kanë të bëjnë. Okej, dul Janina, se fitoj në lojen, që që thuni lojes? Gurë, letër gërë shër, që unë e për shambull, si a dita emnin se e kena përdojnë ma shumë anglisht edhe këtë në herë, në të dhejtat, kërë kemi qenë të vëgjën, një gjuhë tjetër. E tash Janina, ja fillojnë, ja spikon 10 personaje Matinit për 60 sekunda, që ja fillojnë me një herë. Ma shpejtë, se... është i gjelbërt. Po? është i gjelbërt edhe i ka veshtë grinqi? Jo, tjetër. I ka veshtë deri qëtu. Kalo. Hajde kaloje. Ja, se marrë. Hajde kaloje. Kalo. Kë? A do me kalu dhe këta, se përshkon kua? Po, kalo. Kalo edhe këta. Ha. Valla ko, s'ki. Kaloje, hajde edhe këta. Êshtë... Qysh... Po, ki busa këti në qytet, është... Qka është këtë? Êshtë luftar. Po? E ka Nikali, ishtë Skënderbeu. Skënderbeu, që ashtu? Këta s'pe një kaloje, si se një kaloje? Kë? Êshtë si kur Sponge, edhe është i bërë. Okej, Bob, po ta pranujmë këta, se e përmendje dhe mërë. Ja harrura, hypë në përja. Okej, mund është më ullë koha, kaloj, dy qëllume i kene, patëm shreku në kej pari. Patëm shreku? Po, që thaj Grinqi, i gjelbër. Fundongi! Popojnë e kalum. Muzdi, qka ke? Popojnë e kalum, Donald Duck-in e kalum.
Bufin, Fatmir Spajiu e kalum, Skënderbeun, Menzi e qëllum, Loriksonën e kalum, edhe SpongeBobin e qëllum, te Tarzani mbetëm, te mbreti i gjunglës, Tarzani. 2 qëllume, pra 8 me 4 është që tash rezultati për ekipin. Po, 8 me 4, e tash dalin në rundin e radhës, as po, as jo, as në cuk. Tash pjesëmarrësit këtu nuk kanë drejtë me thonë as po, as jo, as aha, as ha-a, as as... As yes, as no, as op, as oj. Po, munden me thonë kërë përdorin si por. Edhe s'kanë drejtë një fjallë tjetër të ndalume. Po, pjanisim as pari me Rinen, po pëpysim Janinën dhe Matinën, qëfar fjallë mja gjetë Rinenës që s'mundet po e përmendë? Pritënë e... Ha? Na i propozim. Shkumë. Mësim. Shkolle, e bojmë gjithë në i fjallë më të veçanë. Ose jo. Qaj. Buka. Buka. Hajde për provojmë me bukën. Shumë vjerë. Buka. Gourmet. Rinia, koha pej 90 sekundave, një minutë e gjysja fillon me njëherë. As po, as jo, as buka. A i din regullat e as po, as jo? I di. A i ki provu në herë? I kam provu. A i ki kalu më sukses? E kam kalu. Ok, atë përqen ma shumë buka e bardha, buka e zezë? E bardha. E bardha? E sakt. E sakt. E bardha është ma... E pashneqme, e din? E di. Vesh të kona ma shumë, a? Ma kona ma shumë. Ok. E bukën me shka e hanë zakonisht? Me pasol, me djath, me... Me peanut butter. Me peanut butter? Aha. Tha, aha. Ndodhi, pra qëndroj 30 sekunda dhe tha, aha, nuk e përmendi bukën, po edhe aha, është e ndalume. Me peanut butter? Mbetën me 8 pik, ekipi po, ta është dalim të Janina. A mund a mos me folj? Mund është mos me folj, për nuk del mirë para publikut, po okej, mund është nëse dan, nëse mund është me qëndru. Ta këqyrim, qëfar fjallet ndalume përthunim e abo Janinës? Koli. Mësusja. Mësusja. Okej, mësusja. As mësus, as mësus e s'ki drejt me thonë. Mësuesja. Tërën, koha për 90 sekundave e fillon me njerë, as po as jo, as mësuese. Tën, tërën, tën, tën, tëm. Janin, që shi? Mirë. A për lodhësh? Pak. A vendose me folë, tash, a? Vendosa. Vendose. A ke vendim i fështirë? Pak. A kështë pas që ma shumë e pas mësuse a mësus? Dytën. Mësuse të më thonë? Po. Tha e po. Asë për 30 sekunda i. Nisë 5. Do për thonë, kjo a 30 sekunda, a 60, a 89 sekunda, prapë se prapë 0 pik i merë nëse thëtë po. E kjo tha, po, Janina smujti me u duru 4 me 8, mbetet, kështë të thonë, mbetet prap rezultatin mes ekipit po edhe ju. A u dëshprove shumë, a? A kështë pas që ma shumë e pas mësuse, a mësus? Dytën. Mësuse, dhe më thonë? Po. A ta shtë të tërgoni, qëfar fjallim e a gjithë, Elmës? Koli. Yes. Qadër. Qadër. Pse qadër? Më bëllqenë. Qadër pëthu shumë ja gjitha? Hajde qadër, ma si pëthu një ju. Qadër. Qadër. Kuapin 90 sekundave e fillon me njerë, as po as ju as qadër. A shkur qadër me që a me që? Me që të fort a me që të butë? Ilma? Po? A shumë për që të bërë, a për që të bërë? Unë të pritë që se... Me në bërë që zgudzoj me thonë. Po dhe qatër zgudzoj me thonë, po asë po asë jo. E di. E di. Së të shëgja me thonë. Ma mi për neve. 8-4 mbetë të ndër rezultati. Ilma? Po? Êshtë akëshyri kam beti fundit, Matini.
A do t'ja dal, apo jo, t'i fitoj 10 pik nga as po, as në cuk. Matin, matin, matin. A të pëlqen futbolli? A më pëlqen. Cili e kep? Inter. Ha? Inter Milan. Inter Milani. Ok, mas të pëlqen Inter Milani, fjala jo të ndalume është Kali. Mirë. Mas e dhe ma herët. Ti e propozove fjallin Kali, apo? E propozova. E, qashtë, halon se ka një skua, më stali. A, ok. Koa prej 90 sekundave e fillon me njerë, as po as jo, as Kali. A ki hypë në Kali në erë? Kom hypë. Po, a ki dit me kaluru? Nuk kom dit. Ski dit, a ke fështirë? Shto au tutë që, më spërdojsh? Pak. Ku ki hypë? Ku ka qena i Kali? Në Macedoni. Në Macedoni? Në Macedoni. Macedonia ku është ofër Francës, a? Ofër Kosovës. Ofër Kosovës është Macedonia? Ofër Kosovës. A po? A shkon shpesh në Macedoni? Ka pak. Ka pak a të nxjere? Ka pak. Ka pak, okej. Okay. Jo të nxjere, të më thonë. Ka pak. Ka pak, okej, okay, mirë. E pse e për AC Milanin? Inter Milanin. A jo për AC Milanin, a? E ka marrë mikë. Armik i kipë, se që të kanë bo? Në kanë mujtë dy një një herë. Ju kanë mujtë dy një një herë? A e që ajo konë, e tashë e plus, keni në ligë të kampionve, keni jeni kunder Interit, kunder Milanit, AC Milanit, apo? A kunder AC Milanit. Qysh? Kunder AC Milanit. Kunder AC Milanit. Kunder AC Milanit. Kush ka me fitu? Interi. A e sigurt? Sigurt. E në ligë si vjetë ju ka mujtë Milani, a, 2 minja, edhe vjetë? Nuk të ka mujtë. Si ka mujtë, a? Nuk të ka mujtë. A jeni matë fort si vjetë? Jena matë fort. Jeni matë fort. Ok, a e mojtën me në fjallën në ndalume? Met, mirë, që e s'ke fjallë mirë, Kali. Se përmendi. Bravo, bravo, Matin, ma smirti e kalove as po asju. U duf një ndalu, okej. O do është një ndalu, okej, e s'mundim, po, mundim. E, o dhe gjilë Kali, tash. E, po, një ndalu më Kalin. Po, tash i bënë në 10 pik, do më thonë, ishin 4 pik. Kush fitoj, që Janina me njerë i dha, kush fitoj jelë. O, më bënë të kreqë është të pika. Po, do më syta? Bo. Së? Pe dritave, po këtë. Pe dritave, kemi shumë drita në studio. E, tash ishen 4 pik në disa avantaj, ekipi jo, kanë dalë në përsi, tash në 6 pik e përsi, se i kanë 14 pik, 14 me 8. Është momentalisht rezultati mbas as po, as jo. Edhe jo në kësu shumë. Hajtë të akëshyrim valzimin e fitores. Shumë i bukur valzimi. Me Kali, kështo. Okej, hajde tash, përmi Kali të kaliru, po kalojmë në rundin, gjeje fjallën. Erën të gjeje fjallën, metëm me Kali, të nkonë, Kalin të përmend, Kalin. Kofra ma e preferume. Ma e preferume, a? Okej, mirë shumë. E kësa jo dhia. Okej, mirë. Për ty dhia, për ty Kali, kofsha ma e preferume? Pota. Qeni. Okej, mirë. A të një atë barceletën e vesin jonin, pëse të thirin Kali, a i thët... E dhe që sa thirin dhe dhia! Ka herë. Hajde mirë. Tash fjallë të ndalume. S'kem fjallë të ndalume. Në vërtet, du të me gjithë fjallë. Po, mas jo në përsi ekipi. Jo, ja filloj me ekipin. Jo, kush për del? Dhe del kjo. Hajde. Matini me dalë mi spigu 10 fjallë për 60 sekonda. Pa e përmend atë fjallë. S'bon me përmend as me cilën shkron ja fillon. As me përmend në gjut huj. Koa prej 60 sekonda. Matina e goti. Jam goti. Je goti, po madhe të tapë më s'pëthojnë po. Po, jam goti. Po, mund është me thonë po tash, mirë, e kalove me sukses atër. 14 me 8 rezultatit, a këshyrim qka pëndodh tash në gjej e fjallin. Koa pe 60 sekundave një minuti, ja fillon me një herë. Zdi që shme shpjegu, kale e. Kale e? Nuk është mbollë, po është
Jo mulla po? Kastravet. Kastravet. Jo. Galeja, është pëmë, super... po, është pëmë, e omëll. është pëmë, e omëll. Formë të qyshdiqme. Formë të qyshdiqme. Formë të qyshdiqme. O, Dordha. Dordha, e sakt. Krye qyteti i Prishtinës. Ja, ja, përmende Prishtinën, zbanë. Në Kosovës me dhe, e, që këmë tjetër, shpejt. Me qëfar Livis Kerri? Me rota. E sakt, bravo. Kale. Okej. Nuk është sup, po është... Gjell. Jo. Jo. Një gjell që jehojmë shumë. Kale ku... Që ata ma eret ki mujtë mi thonë? Ule që aty... Hoxha i Kishës, kush është? Hoxha i Kishës. Hoxha i Kishës është... Hoxha i Kishës. Prifti, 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 okej. Okay. Pas ka bua sa shtu me spigu. Dy qëllume i keni, se e qëllut flamurin e kapërceve, pëse ke mujt me përdorë që ato që ka që Ismail Qemali në Vlorë, flamuri. Kështu pastaj... dhe qëllim flamurin ka që ke Flamurin e kalum, dardhe në qëllum, thamë kryshteti Prishtinës. E kalum edhe këto, rotën e qëllum, priftin e kalum, të pasuli metëm. Pasuli ke qaj e gjela. Që tha jo supa po pasuli, 4 pik i kanë 18. E nëse i qëlloni 5 ju tash, barazoheni. Po mundeni mi bo, dhe më thonë nëse i qëlloni, jo, nëse i qëlloni 3 i kaloni. Nëse i qëlloni, ka dalë pëse mu përzin keq tash, nëse i qëlloni 5, barazoheni, mire po ta në fillim, zdip se dyshovan vetë vetën, nëse i qëlloni 10-at, i kaloni 10 pike përsi i shkoni. Kush për delë? One. Elma. Hajde, Elma. Mi spigu 10 fjallë, spigoj sa ma shumë. Rinea, veç përgjigju se edhe me gabu nuk në gjithë gabim. Nuk të hup pik në vërtet, në gjithë gabim, pës hup pik. 18 me 8 rezultatit, 10 pik e përzit, të këshyrim që ka pëndodh tash me ekipin, po koa prej 60 sekundave. Janina po provan mi pengu, mi pengu, mi pengu, mi pengu, mi pengu. Po të këshyrim apo qëndron Rinea po kesh edhe Elma. Api spjegon mirë 10 fjallë për 60 sekunda që ja fillojnë me një herë. Êshtë diçka i vogël. Mijo. E sakt, po. Bravo. E hanë lejpure. Karota. E po. Sakt. Kalo. Kalo, okej. Okay. Nuk është dhia, po është? Qysh? Nuk është dhia, po është? Kale. Jo. Jo, pa. Jo. Kalo. Hajde, kalo. Kur na gëzoj me diçka, po nuk është gëzim, po është... Lumturi. Diçka të tjetër? Kalo. Hajde, kalo e. Kur, si për shembull ti, kur e qatë një kongë edhe shumë vita ta shikojnë... Views. Jo, është kur bashkë ti. Famous. Qysh me thonë? Famous, që që thonë Shqip, pra. Kale i koha, po, ma ishte, dhe këta u dasht me kalu. E i keni bo 4 pik njajt, si këta, po. Ja, një në bërtiti pa kontrolu, je. 4 pik, 4 me 4 janë në këtë rund, pra, 2 qëllume në këtë rund, jeni 4 me 4. 2 i keni qëllu jo, 2 i keni qëllu jo. Do me thonë, tash i keni 12 pik, 18 me 12 është rezultati për ekipin jo. Miu në qëllut, karotën në qëllut, edhe pse lepri nuk është që han karotë, han lakën, për nga kamit për filma në vizatimor, për prapë se prapë përgjigja ke, përgjigja ke në sakë. Përgjigja është në nësi e sakë, Prizrenin zdip se e kalove. Jo, Prizrena po... Po, një qytet tjetër, qytet tjetër, rrugës, një qytet rrugës për Shqipni, me kalat vjetër. A i kona e në Prizren? Ha? Jo, a, okej. Mirë, s'pas ke pas që shme spiku, pra, dashin, nuk e qëllum. Emocionet ke që ajo, kur emocionohesh. Dhe fama ishte e fundit, 18 me 12, pra është rezultati mes ekipit jo dhe po. E me këtë rezultat, shkojmë të numrat. Erdhëm të numrat. Pyetja për ekipin jo. Sa vjet i ka Dua Lipa?
Folni me zveti, diskutojeni, qajo mërmendja, edhe me epni përgjigjen. A e dini kusha Dua Lipa? Po, normal. Okay. Sa vjeti ka... Sa vjeti ka Dua Lipa? Po, na vyn përgjigja. Ju, mendoni edhe ju, diskutojeni me zveti, ma epni përgjigjen të, dy, të dytit. Mosiko, mosiko, duoni me caktu një mosh. Kush është ma ofër i fiton 10 pik. A jeni t'akordu? Po, 24. 24? 24. Ok. 24 vjetë për t'unim. 26. 26 për t'unim ju? So vjet i ka Dua Lipa është pyetja. Dua Lipa e ka ditindjen me 22 gusht. Po, kur ka Bobi? Bobi e me ka me 22. 3. 1900? 90. 90? 6. 90? 9. 90? 6. 90? 1. 90? Jo. 95. 95. E sakt. 27 vjet i ka ma ofrisht e ekipi. Po. 1995 në kalin me 22 gusht i bën 28 vjet. 22 pik, tash jeni 4 pike përsi. Po mdoqët për juve është pyetja shumë e lehtë se kur e morëm vesh që i kemi pjesëmarrësit 10 vjeçor, thamë në 70 vjeçor, jo të vogël se din diçka, po mdoqët se pyetje kanë me ditë, kështu që kërkojmë falje që është pyetja let, mundeni me shku direkt 10 pike për si. Hajde pyetja për juve. Sa vjet i ka një dekod? Sa vjet i ka një dekod? Një dekod? Prit, në diskutoni me zveti edhe ju diskutoni me veti. Sa vjet i ka një dekod? Sa vjet i ka dekoda? Oh, mirë, mirë, mirë. Ka kom pyetja e mirë. Së ta shpedim na, në qëfar moshe ja fillojnë mi dit këto terme. Sovjet i ka një dekod. Sovjet i ka një dekod. Sovjet i ka... Po i këmë kallë, ja? Një dekod. Sovjet i ka një dekod. Sovjet i ka... So? Po në spedia që është dekod. Pa e tash nëse se din që apëta mërmendja. Ka dal? Hajtë. Mësit të mësit ndima, a pëdoni më ndimua? Jo. Hajtë. A me thonë? Po? 100. 100 vjet i ka një dekad. A e një dakordu? Po. Thatë po. 100 vjet pëthojnë ekipi po. Ju që ka pëthojnë? 10. 10 pëthojnë ekipi jo. 100 vjet i ka një shekull. Sa vjet i ka një milenium, a e dini? Kush? Mileniumi. Një milion. Jo, 1000 vjet. I ka një milenium, 100 vjet i ka një shekull, e ju për shambull, ju të katërtit i keni moshën e keni një dekod. Bëjt! Dhejt! Po, 10 vjet është një dekod. A e dekod. Diku që dhëtë edhe decenje edhe dekod, edhe tash po festojnë, se të unë vestik 10 me 10 edhe kjo rëndë shkoj, tash i ka 28 pik, 6 pik e përsi për ekipin. Jo, u knasha vështu i këshyri të ju gëzu këta. Shumë për gëzonë, shpëse që s'keni mu dushpru nëse hopë ne pahiri. Kuku. Kuku. Ane basa, ane jo. Ti jo, a? Oke. Ani mirë. Dhe që asë të gëzoni, shumë s'po përni kështu. Spëtëse. Qa e ma pak? Ma pak. Ma pak pik keni, okej. Okay. Mirë, 28-22 rezultati, mas rundit, numrat e tash, me njerë dalim të... Erdhëm të pantomima, apo... Kush pëtel? A vendose veta, u morë vesh me Matini? Vetë vendosea? Mirë, a e gati Janin? Apo lodhësh, mdo këte edhe herën në kalumet këm vetë, a e konë Janin në herë? Po, më ke vetë. A e konë? Halo, si konë, a? Janin. Shmrem në Janin, si konë Janin? Ti Matin, a e konë Matin? Jem konë Matiqan, jetoj Matiqan. Matiqan, o, mirë shumë. Këke konë Matiqan.
Mirë, hajde tash pe anise me njerë me pantomimin, me tri fjallët e ekipit. Jo, koha prej 90 sekundave, 1 minuti, veç pak edhe njerë, t'ju spjegoj edhe diçka. Nëse është një fjallë që është ngjajshme, ose është sinonim, a dini që ka sinonimi? Po. O, janë dy fjallë, ndryshme me kumtim të njajtë. Nëse del, veç ja boni kështu, boni po, po që aty je, po veç... Për shembull ka rrota, një perime. U kënë adapterin mbrapsht. Adapterin mbrapsht. Po, ka shkru njerë adapterin mbrapsht. Mbrapsht, po, nështa u kënë gabim, nëjësën. Nështa me fjallët mbrapsht, atërë kemi pasë, atërë ka qenë një rubrik tjetër që tash se kemi. Po, koha për 90 sekunda, veni me të gjysi, ja fillon, me njerë, Janina tash i spikon fjallët. Uje. Uje, sakt, bravo. U, sa e letë. Koli. Sa e letë dhe kjo, shumë të letë, amëre. Hajde. Kada, kada. Me hitë s'ka dole. S'pa shumë. Në tu. Në tu. Tu hitë. Qapë fa, qapë fa. S'faj. Këtë fjallë s'munësh me kalu, se vishë që kjo nga ka metë, provoje me smiguna e qysh ndryshe. Jo, me folë, ato më buna me folë. Më s'falë me gojë, më s'levis me gojë, se s'ta pranojë. Në për shkollë. Qokje sa. Me kalu, s'ka tjetër. A pëtën, me hek dora, i kje dhe 20 sekunda që pëpresi, mune më nxej bashkë. 21, 20, 19, 18, 15, 14, 13, 12, 11, 0. Më s'fall, jo, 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 jo. Kisha! Jo, që t'ashtë edhe me qëllu, se ja opranojmë, se po full, shumë. Mirë, mund është më ullë, se koha ka lej. Që ka qenë? Dreshka! Po ti kur tha ka dal dole, ti odosht mi thonë povisht, që aty jena, ofer jena, se ka dal dole, breshka. Ka dal dole, po jam që duft njësu. Dy qëllu me 10 pik, pra e qëllu në ujin, kalin, ta puna mës me qëllu kalin, të në kone përmendëm, breshkën. Shume lit kalin. E nuk mundë, nuk mujten me qëllu, ta shi kanë 10 pik, i kanë bo 38. Ju mundën mjë afru një pik nëse i qëlloni 3-at. Kush për delë? Janina do të më bërë si breshkë. Po mundët, pse jo? Janina u dashtë me bo edhe këtë breshkës që e kom mrapa, edhe me jetë më ullë tukë, qëka të ushë një, përsh me konë të bashkë. Ose kështë kisha, aj që më kënishë. Në bëjke, madhe. Qështë të da këtë ty kur bëjke kështë? Si forma e kishës. Si forma e kishës? Kisha të jetë ka dole. Sa pik i kërën? 38 pik i keni. 16 pik në përsi, mundën mjë afru një pik nëse i qëllani të gjitha. Koa prej 90 sekunda, veni minut e gjusja, fillon me një heri keni tash 3 fjallë për pantomim. Buka? Buka e sakt, bravo, me një edhe qëllut. Ljopa? Bravo, dytë parat shumë shpejt. E, kjo ma e fështirë. Një është ma e fështirë gjithmonë. Mësë levis gojen. Tavolina. Mësë pa me goj. Rësa nësë për kuptaj e nërësë. Të bunare? Kur ngrin a i sajt me gjithë torës. E fështirë, e fështirë, as vetë së di që shërë kësha spiku. Sa shkër kalon koha mëse këshërë ti, të përvojmë Adin, Janina dhe Matini me spiku së të. Koha kalaj, se hajde...
Kësh më dëmja spiku. Hajde Matin. Spikoja, spikoja emrës, a përdin, muzikalëve, a i ka vëve? Ju në po. E pove, a e këthej kryt. Këthej, qësh e kështë spiku Matin? Me toni. Bësa është këpë të qa fabrika. Fabrika, shumë e fështë. Ja, përshë si vend, tani të e që të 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 32 pikë. Na 38. Ju 38. 6 pikë për si. Jeni ende, po 32 me 38. 32 me 38. Jeni afru. Jeni afru, jeni afru, jeni afru. Se tash dalim te mozaiku. Kush e qëllon mozaikun? I dyfishon pikt. I dyfishon pikt. Po, mundeni mu këthy mëra pasa dush të mozaiku krejtjon të... Po, veç mirë, nuk do këtë mirë për publikun mu këthy mëra, pa mas mirë t'i këshërëni në atë ekranin largë, edhe ju e këshërëni në ekranin mas largë t'i që. Keni im shenë një sytë, më kejt ekranit keni me pasë. Edhe këtu del, edhe këtu del, edhe atë del, gjithë ka del mozaiku. Edhe atë del, po. Mozaiku, pra, edhe atë del. E që do? Edhe aty del, edhe që tu del, edhe që tu del, edhe që tu del, edhe më del. Këtu vëse thuni nuk ju ndimoj shumë, deri sa është që s'po mundin mu afru, ju tregoj që ka është, a është objekt, a është nëj ndërtes, a është nëj person, a është nëj kafsh, a që ka është. Po, ta shkallojmë te mozaiku me rezultatin 38 me 32. Erdhëm të mozaiku rundi fundit për ekipe, pas taj kemi edhe fjallë të shpejta që është finalja, po të shojmë pamin e parë se qka është. Të këshyrim kush për dy fishën pikt. Tërëm! Qo kështë në kakë? Qo kështë në Breshka. Breshka! Jo! Tute! Para me në me qëllu. Para me dërë. Në ka ndodhë njerë piramidën. Në ka ndodhë njerë piramidën me të parën me qëllu. Po. Qani? Mosë piramida dhe shkjo. Së është qani, së është piramida. Bërët karik. Së është karik. O, tavolin. Nuk është tavolin. A e qacujmë edhe pak. A mujnë amë përshamu me... Ha, koli! Nuk është. O, bërët e di këtë kofë. Dhija. Nuk është dhija. Ari. Nuk është ari. Prit, shëkona me devja. Nuk është devja. Dhija. Lama. Nuk është lama. A me me thonë bëngdi? Po, vështë... Ujko! Bull! Bull! Demi! Jo, së është demi. Anglisht, bull është demi. Ose më zati. Rino Qerondi nuk është. Jo, pa. Speqartuim njerë. A më të pëdajnë më ndryshë sa ato? Që të pëdajnë më ndryshë sa ato? Pëdajnë më ndryshë? Jo, pëdajnë njojt, a më vështë pej onë është pëdukë pak ma gjenjë. Nuk është lopa. Nuk kalzoj. Nuk kalzoj, a është kofsh. Mundet me qenë kofsh, mundet me qenë mjeri, mundet me qenë ndërtes, mundet me qenë najsa në njoftun. Mot? Nuk është. Qen? Nuk është. Qëfe? Qëka është? Qëka është dhe që ajo pytja. Hale, qatësojmë edhe njëherë. Qyrim kështë për dhe t'i pari. Qakjoj? Luoni! Qysh? Luoni! Ujko! Jo, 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 ve. Nuk është. Marimanga! Nuk është. Tigri! Nuk është tigri. Zebra! Miskoja! Nuk është. Nuk është miskoja. Zebra. Nuk është zebra. Zebra është... Ariu! Ariu nuk është the. Elefanti! Elefanti e sakt. Yes! Hadë e qërtojnë të shpak. O, e një elefanti i zi! Zi? Qështë i zi? I zi? E me se fitojnë atë ashtë to, a... A janë gjithë? Veshtë të ashtë. A mujnë anë se fitojnë ashtë to? Po, kryta ashtë e fitun. Po, a ta finalën? Po, finalën të një duhet me bo veshtë ekipi fitus. Po, dhe. Tash, kjo është elefanti, po, a e dini, ka elefanta në Afrikë, ka elefanta, në Macedoni jo, ka në... Në Kosovë, në Kosovë, në Shtako. Ka edhe në Azi, do më dhënjë në dy loje. A i dini dalimin mes elefantit të Azis edhe të Afrikë, qysh mundin me kalu? Qysh? Janë prej kontinitive ndryshme. I kanë këta... I kanë dhe si kanë. I kanë dalimet në vesh, në vesh, në vesh.
njoni elefanti ka vesht më të madh, tjetri ka më të vogël. Se a dini për çka i përdorë elefanti vesht? Djetësh një vjeç. Hë? Për çka i përdorë elefanti vesht këtu lopra të mbaja? Për me dëgju. Për me dëgju e ka vrimën mrena, po për çka i përdorë këtë pjesën? Për lopra sa ç'i thonë. E ka, ja ka fol zoti. Për muftof, për muftof, mufladit, se i ka, këtë vesht i ka me enë të gjokët. Ja, këtë vesht i ka, po mundet edhe mundzej. Këtë vesht i ka me enë gjokët, edhe i qëtë e qënë gjokën aty, edhe fladit edhe ja bon vitë që shtu shti fladit. Do me thonë, me këto i bjen që elefanti, tash cili elefant, sa ma të maj vesht, ma shumë mundet mufladit. Që e mërmendja, cili elefant i ka vesht ma të maj? I Afrikës a i Aziz? I Aziz. Ko është ma nëzet, në Afrika a Nazi? Në Afrikë. Cili elefant i ka vesht ma të maj? Nazi. Nazi. A në Afrikë? Në Afrikë, ta është dy opcione, së është njona është tjetra. Dhe në elefant i ka nevoj muflladit me vesh, edhe për qatë arsui i ka vesht ma të maj në Afrikë, se i përdor muflladit. Nazi i kanë vesht shumë ma të vegjel, që ashtu mundeni me ndalu elefantin e Aziz edhe të Afrikës. Po, ja që loj ekipi ju edhe ta shikeni 76 pik, i kanë dy fishu pik, e ta shdolim të finalja. Erdhëm të fjallë shpejta të finalja për ekipin fitue që i kam bërë 76 pik, të akshyrim Janina dhe Matini, kush pja filloni pari? Me provu 10 herë me thone 6 tesin se 6 tesin. E 6 tesin se 6 tesin. Ma shpejt. E 6 tesin se 6 tesin. E 6 tesin se 6 tesin. E 6 tesin se 6 tesin. Okej, 4 herë e gjysë të thë. 4. Hajde, Matin. E 6 tesin. Okej, gjysh herë. Gjysh. E shashtesin, shumë fjallë e fështinë, vërtet edhe mund ka vytë koqa shumë me ushtru, po ta shprap e bëj ka bëjnë panjarë. E shashtesin se shashtesin. Kupa me ka pa kupër. E shashtesin se shashtesin. E shashtesin se shashtesin. Okej, shumë e fështirë, se ka seja dhe sheja njëjtë në ko, po fitu se kemi Janinën fitu se më dëvërtet të aspo asjo sot bashkë me ekipin asaj. Jo, kjo ishte të rashikus të dashtën, që kemë përgatit, hatë shkojmë me një valzim për fund të gjithë. Ja! Që dronim me valet, dhe shta me thonë si këtë në herë kemë pas televizionet me valet, me valet e të vënishit, shikus të dashtën shimi, jave në ardhshme, në ora 6 pas dite të shtunën të falat tënve.